Për shëndetje të dashur të zënës, po të akojmë i sërishë së bashku me mësu e sëndurie. Sot në lëndën e Gjuhës Shqipe, së bashku do të mësojmë për njësin mësimore dhoma ime. Këtë njësi mësimore mund të gjeni në librin Gjuhë Shqipe 2B, faqe 38-39. Të dashur në zëndës, a ju kujtohet personajë në gjente? Sigurisht se po. Personajë ju genti është një fëmi i cili e kishte shumë rëmuj dhomën e ti. Po, cila ishte arsyja që genti bënte of e of? Pra, pse genti bënte of e of? A i dini ju në zënës? Bënte of e of sepse nga rëmuja që kishte shkaktuar në dhomën nuk arrin të t'i gjente gjërat e ti dhe të bëhe gati për në shkoll. Dhe gjdo herë vonohej për në shkoll. Qfar më ndonin zënës, a duhet të vonohemi për në shkoll, apo duhet të bëhemi gati më herët? Sigurisht që jo, në gjdo herë duhet të jemi në ko për në shkoll. Po, personajji yn Doruntina, a ju kujtohet? ishte një vajzë që gjdo herë shqetsohej për lodrat e saj. Pra, Doruntina ishte një vajzë që shqetsohej për lodrat e saj. Pse ishte e shqetsuar Doruntina? Qëpar mendoni, ndoni fëmi? A ju kujtohot pse ishte e shqetsuar Doruntina? Sepse i kishin humbur lodrat dhe nuk arrinte t'i gjente. Në vazhdem të doshun të zënës, do të shkruajmë të përbashkëtat dhe dalimet me zgentit dhe dorëntinës. Ju kujtohet kjo diagram i vendit? Të këbashkësit në matematikë, zakonisht e përdorim diagramin e vendit, për t'i parë cilat janë bashkë, elementet e bashkësis A, të bashkësis B dhe cilat janë të përbashkëtat. Në këtë rast, Bashkësina e kemi gentin, bashkësin bë e kemi doruntinën, dërsa të përbashkëtat do të shohim se cilat janë të përbashkëtat në mes të gentit dhe doruntinës. Se fillim, shohim cilat janë vetit ose cilat janë gjërat që ka vepruar genti. Genti nuk kujdeset për gjërat e ti dhoma e gentit ishte rëmuj nga robat dhe gjërat e ti. Shohim tani të Doruntinës. Doruntina ishte e shqetsuar për lodrat e saj. Dhoma e Doruntinës ishte rëmuj nga lodrat e saj. Po të përbashkëtat, qëfar mendoni ndoni fëmi, cilat janë? Sigurisht që rëmuja është një e përbashkët e të dy këtyre dy personajzheve tona. Ka në rëmuj dhomat që të dytë. kërkojnë për gjërat e humbura në rëmujen e shkaktuar. Njëri kërkon gjërat robat për të bërë gati për në shkollë dhe mjetet e shkollës, dhe tjetra kërkon lodrat e saj në rëmuj. Pra, kjo ishte përbashkëta e dy personajëve tona Gentit dhe Dorontinës. Vajshdojmë tutje. Fëmijët i duan shumë lodrat, një pjesë të tyre i ruajnë që kur ishin fëmij, ose fosh një. Gjdo fëmijë duhet të tregohet i kujdeshëm për sendet dhe për lodrat e veta. Ne vajshdojmë kemi një personaj që është një bashkëmoshatar i juaj dhe detyri ti ka qenë të rindit 5 lodrat që të pëlqenjë mësë shumë ti. Dhe personaj i unë që është një bashkëmoshatar i juaj ashtu si që thash, i ka renditur në këtë mënyrë. Një makinë lodër, një helikopter lodër, Vudi dhe Bazi, dy personajë shumë të njohur për ju, fëmi. Një kali dhe Vajza ka u me kalin e saj. Po ashtu edhe kjo një personajë e filmit, vizatimor i morë, tek Vudi. Vajzdojmë tutje. Tani do të përshkruajmë me fjalë ose me vizatim lodrën e parapëlqyër. Personajën i klasës e dytë që është Ajani, e ka përshkruar në këtë form lodrën e ti që është Vudi. Vudi mua më pëlqen shumë, Vudi lodrë, sepse është një personaj shumë besnik. Qëfar mendoni, fëmi? A është Vudi një personaj besnik? Sigurisht që po. Unë dëshiroj të bëhem edhe i fort, edhe i kujtetë shëm, si kurse vudi për shokët edhe shoqët e ti. Qëfar mendoni fëmi, a është i kujtetë vudi? Sigurisht që po, sepse gjdo herë a i dëshiron që ti mbajt të bashkuar shokët edhe shoqët e ti. Në vazhdim, për që i mirëmba një lodrat dhe kujdesin i për to, ka fëmi të cilët nuk kujdesin për lodra, andaj e lodrat kanë vendosur të shkruajnë nga një ankes. Shohim ankesat e se cilës lodër. As njëherë nuk më vendosi në vendin e duhur. A duhet të mos i vendosim lodrat në vendin e duhur? Sigurisht që jo, gjdo herë, pasi që të luajmë, duhet i vendosim aty ku e kanë vendin e duhur. Më ngarkojnë me gjëra shumë të rënda dhe do të më prishin shpet, pra ankesa e kamionit lodër qenë ka sëpse po e ngarkoni shumë me gjëra, a duhet të ngarkoni me gjëra të rënda? Sigurisht që jo. Tani kemi një leporosh që thotë, Gjithë mund jam i vetëm edhe shpesh i papastër. Wow, a duhet i lem lodra të papastërta? Sigurisht që jo, sepse edhe ato dëshirojnë të jenë të pastërta, ashtu si kurse edhe jo. Në vazhdem kemi një lodër kukull e cila në kohët kështu. Mua duke munduar të më krehin flokët, gati të gjitha mi kanë shkullurë. Po qëfar me ndoni, fëmi, po si kur edhe juve të ashkullin flokët? a Ashë në regull? Sigurisht që jo, andaj duhet të keni më shumë kujdes për lodrat, sidomos lodrat kukula kur u akreni flokët. Në vazhdim kemi një makin lodër që ankesa e saj është kjo. Më largohin gomat nga vendi edhe shpesh ngelem pa as një rot a duhet të veprojmë kështu t'ja largojmë rotat makines? Sigurisht që jo, sepse ajo pastaj nuk mund të ecë. Në vazhdim, kemi një top me të cilin luajmë të gjithë, po cila është ankesa e topit, luajmë me mua të gjithë dhe shumicën e kohës më lejnë të papastër. A veproni edhe ju në zënës kështu? Sigurisht që jo, po edhe nësë ndonjëherë, keni vepruar, atëherë duhet që ta shetutje të keni kujdes më të shtuar për lodrat e juaja, sepse edhe lodrat po u ankojkan. Vashdojmë tutje. Lodrat janë argëtuese për fëmijët, por indimojnë ata edhe për të mësuar e për të aftësuar. Ka lodra që ndimojnë fëmijët në ndërtimin e aftësive në matematikë, gju, shkencë, e të tjerë. Përmendim këtu lodrat me kube, me forma geometrike, me figurat të kafshëve, me shkronja, me fjale, me numra, e të tjerë. Gjë që asniher nuk dyshoj që të gjitha lodrat i keni edhe ju në zënës ose i ruani me nostalgi në dolapët e juaja, sepse tashmë jeni në klasën e dytë. Luani me lodra, trajtoni mirë ato, dhe në fund, pas lojes, vendosni në vendin e duhur të dedikuar për lodra. Të doshën zënës, luani me lodrat e juaja, asë njëherë mos i braktisni ato, sepse kur të rriteni, nuk do të keni mundësi të luani më. Andaj, shfrydzone kohën në maksimum. E diri në takimin ton të radhës, mirë mbeqë.